Sfida e korabit e Ilir Metës. Disa ditë më parë, Ilir Meta e bëri një sfidë figurative kundërshtarëve të tij, duke u ngjitur në majën më të lartë të maleve shqiptare, mbi korab. Ngjitja ishte sfidë jo e lehtë, por bukuritë dhe monumentet e rradha natyrore të këtij mali madhështor të frymëzojnë dhe të japin energji të reja për të kaluar me sukses çdo pengesë, shkroi Meta në Twitter. Dhe kjo dukej si një mesazh i koduar, dërguar Edi Ramës. Kështu e artikuloi dhe shtypi në Shqipëri, apo si të ishte karshillëk i bërë nga Meta, por me stilin e Ramës, drejtuar me kod, po Edi Ramës. E kjo aventurë u bë pak ditë para se në Shqipëri Komisioni Hetimor Parlamentar, i ngritur për shkarkimin e presidentit Ilir Meta, vendosi se mund të therras këtë të fundit në seancë dëgjimore që javën e ardhshme. Partia Socialiste nisi procedurat për shkarkimin e presidentit Ilir Meta, teksa ky i fundit nuk njohë zgjedhjet e 30 qershorit në cilat majoranca garoi e vetme, duke marrë pothuajse të gjitha bashkitë në një sistem monopartial. Komisioni sqaroi gjithashtu gjatë mbledhjes së tij të ditës së martë se për nxjerrjen e raportit të tij përfundimtar do të priste opinionin e Komisionit të Venecias që tashmë ndodhet në Tiranë. Presidenti Ilir Meta reagoi duke folur për një propagandë të nxitur ndaj tij me synim largimin e vëmendjes nga zgjidhja e krizës politike. Të jetë ashtu? Pra nëse komisioni nuk mund të nxjerrë konkluzion pa Komisionin e Venecias, kjo tregon që Meta nuk mund të akuzohet shkoqur për shkelje kushtetute. Atëherë përse i shërbejnë hetimet ndaj tij? Nuk mund të dënosh dikë kur në kohën kur është kryer shkelja, nuk ishte ligj. Këtë e di dhe Rama dhe PS-ja, ndaj nisma për shkarkim më shumë se flak e luftës politike është propagandë. Skenar për destabilizimin e Shqipërisë. E për t'i fryrë zjarrit, Ministrja për marrëdhëniet me Parlamentit, që njëherë është dhe zëdhënësja e qeverisë, Elisa Spiropali, ka bërë deklarata të forta në lidhje me vendimet dhe dekretet të ndërmarra nga presidenti Ilir Meta. Se Meta ka shkelur kushtetutën me të dyja këmbët dhe ka qenë pjesë e një skenari për destabilizimin e Shqipërisë. Por ajo nuk ishte në gjendje të thoshte se ku Meta e kish shkelur kushtetutën. Në nenin 90 të kushtetutës, apo në nenin 92, në nenin që autorizon atë për të nxjerrë vendime, por në kushtetutë nuk ka nen apo ligj që kundërshton të drejtën apo të rreqjen e vendimit të mëparshëm. Rama thot se ditë të luaj shah, por ai ishte blofi i pokerit të Metës më i thellë se kaq. Kjo mbetet për tu parë. Si nyje gordiane, mbetet ende gjykata kushtetuese. As parlamenti, megjithëse mund të ketë 94 vota të blera apo jo, s'ka fuqi të ka përcej këtë nyje gordiane, as Venecia të vullos dhe as Rama nuk është Demokleu. Zgjatja e krijimit të gjykatës kushtetuese nuk ka pasur vetëm arsye burokratike, por ndoshta dhe motive politike nga ana e qeverisë. Zgjedhja e saj, sa mund të ndihmoj, aq mund të ta rrezikojë Ramën. Për shembull, këto ligjet e PPFB-ve mund t'i kishte hedhur poshtë gjykata kushtetuese dhe pa të drejtë apelimi. Pasi vërtet mungesa e saj ka krijuar një sistem drejtësie të paplotësuar, me mungesa pa check and balance, si thuhet në anglisht, që lejon edhe kalimin e ligjeve të PPP-ve, të makutërisë së qeverisë për të krijuar aq shumë, të kritikuar edhe aq shumë nga FMN-ja, të bëra sipas asaj thënie të vjetër popullore, asgjë e ligj, çdo gjë me ligj. Presidenti i vendit Ilir Meta në një intervistë për median italiane, Il Giornale It, ka deklaruar se zgjedhjet e 30 qershorit nuk ishin legjitime, nëse nuk do të kishte nxjerrë dekretin për ta shtyrë zgjedhjet më 13 tetor. Një datë jo rastësore, sepse procesi i pranimit të Shqipërisë dhe Maqedonisë Veriore në Bashkimin Evropian diskutohet me 18 tetor. Një përplasje
mes dy forcave do të kishte qenë e pashmangshme në fraksionet politike. Ndërsa unë po veproja sipas Metës, sipas kushtetutës, përgjegjësia e kryeministit ishte që ai nuk e kuptonte që zgjedhjet e mbajtura në këtë mënyrë si u mbajtën ishin problem për negociatat. Zgjedhjet e qershorit nuk ishin as kushtetuese, as ligjore, as legjitime. Vetëm gjykata kushtetuese mund të sfidojë dekretin e presidentit për të ardhur keq që veprimtaria e tij të pezullohet nga vullneti i Ramës për të kuptuar parregullsinë, shprehet ai. Zëdhënësia e qeverisë nuk elaboroi më tej mbi akuzën pjesë e një skenari për të destabilizuar Shqipërinë. Një akuzë që ngjan si akuzat e Enver Hoxhës kur kërkonte të eliminonte kundërshtarët e vet. Por nëse akuza pre shkeljen e kushtetutës për datën e zgjedhjeve ha arsyetime e justifikime politike, juridike, kushtetuese dhe kohore. Akuza për skenar për të destabilizuar Shqipërinë duhet sqaruar, elaboruar, nuk mund të hidhet në erë, nuk mund të rrinë në ajër ashtu si Meta në majtë korabit dhe as të hetohet nga një deputet i përlyer me mashtrime elektorale si Ulsi Manja. Kuvjesi i zgjedhjeve na u bë gjykatës i zgjedhjeve. Komisioni Hetimor Parlamentar i cili do vlerësoj lishmërinë e akteve të presidentit Ilir Meta për anullimin e datës së zgjedhjeve vendore të 30 qershorit, miratoi planin e tij të veprimit. Pika e parë është përcaktuar seancat dëgjimore me Kreun e Shtetit. Data më e shpejtë mund të jetë këtë javë. Por datën dhe orën do ta caktojnë në bashkëpunim me nënkryetarin, deklaroi drejtuesi i Komisionit Socialisti Ulsi Manja. Po a do të paraqitet Meta në komision? Edhe kjo është e panjohur. Meta ndërkohë thotë se do të shkojë me dëshirë dhe mund të jetë kështu. Pasi nuk ka proces of impeachment të shkarkimit të presidentit nga kushtetuta shqiptare. Thuhet se vetëm 94 vota mund të shkarkojnë presidentin nga parlamenti. Por nëse shkarkohet, a duhet të ketë një shkelje, a duhet të ketë një motiv, cili është motivi? Vetëm data e zgjedhjeve, anullimi i dekretit? Nëse presidenti ka vepruar brenda kompetencave të tij, apo nëse ka vepruar me ndërgjegje në emër të paqes sociale, apo në emër të çdo alibie që ai mund të nxjerrë, çdo hetim do duhet të nxirrte në pa motivin. Casus belli, thuhet në jurisprudencë. Akuzat pa motiv, si ajo e Spiropalit, lënë shtek për interpretim dhe propagandë në mos përshpifje. Komisioni ka marrë në ndërkohë përgjigje të disa institucioneve të cilave u është drejtuar, por duket se vendimtar do të jetë opinioni i Komisionit Venecias, një delegacioni të cilit ka ardhur në Tiranë. Opinioni i Komisionit Venecias do duhet të pritet nga Komisioni i Posaçëm Hetimor për të arritur një përfundim lidhur me objektin e hetimit, shpjegoi zoti Manja. Komisioni ka fat deri më 8 tetor, por nëse opinioni i Venecias do të publikohet përtej kësaj date, atëherë pritet kërkohet shtyrja e afatit. Por vendimi i Komisionit Venecias do të mbetet në lagun, përderisa nuk ka gjykatë kushtetuese. Çfarë rëndësie ka se çfarë do thotë Komisioni i Venecias? Gjua e tij do të jetë e tillë. Komisioni i Venecias vlerëson se duke pasur parasysh dispozitat ekzistuese, kushtetuese, legjislacionin përkatës dhe mekanizmat e tjerë demokratike në dispozicion, Komisioni i Venecias beson se vlera e amendamenteve të propozuara është e diskutueshme apo jo. Pra Komisioni i Venecias jep opinion për një paqartësi ligjore. Opinioni i tij ka vetëm vlerë konsultative. E çfarë do të jetë opinioni i Komisionit Venecias, do t'i shërbejë më tepër fryrjes së propagandës partijake se sa shkarkimit real të Metës. Nëse parlamenti me 94 vota të marra, të zgjedhura apo dhe të blera do të shkarkojë Ilir Metën, atëherë kjo nuk do ketë vlerë juridike pa gjykatën kushtetuese. Ndërsa Venecia do të thotë atë që në thelb tha dhe Departamenti i Shtetit, se fjalën e fundit e ka kushtetuesja. I menjëhershëm ishte reagimi i Tedi Blushit, këshilltar për mediat dhe zëdhënësi i presidentit të Republikës së Shqipërisë, i cili përmes një mesazhi publik reagoi për mbledhjen e komisionit parlamentar, duke thënë, të çmendurit për t'i shpëtuar shiut futën në pellg. Njësoj si e çmendura e cila u zhyt edhe sot në lumin e shpifjes për t'i shpëtuar shiun
dhe të së vërtetës duke lëshuar të mysën e radhës me shpresën se do të largohet sa do pak vëmendjes së keqpërdorimit të kuvendit për mulimin e PPP-ve të palishme që u miratuan duke përmendur shembujt e abuzimeve në tender. Një presion i pasosur ndaj PPP-ve. Në fakt, Meta e dinte se nuk i rrezonte dot këto dekrete, kur qeveria Rama ka majorancën absolute. Ato më tepër shërbyen atij për dy qëllime: për të demaskuar politikat korruptive të shumta të qeverisë, për t'i dhënë një mbrojtje procesit palishëm të PPP-ve, ku për të shmangur çdo përgjegjësi nesër, qeveria ka miratuar një rregull të ri për t'ia kaluar përgjegjësinë e kuvendit me qëllim administrimin e gjithë procesit të zhvilluar në palishmëri të plot dhe për ta paraqitur, natyrisht presidentin Meta supra partes, në kushtet e mungesës së oponencës parlamentare dhe gjykatës kushtetuese, si mbrojtës i vetëm në këto kushte e ligjshmërisë dhe kushtetueshmërisë. Sado sinqerisht, apo për luftë politike, apo thjesht për të shlyer haraqin në një video të vjetër në opinion, presidenti me kthimet e këtyre ligjeve ka vepruar drejt dhe pavarësisht motiveve politike apo jo, ai duhet mbështetur për të mos qenë i vetëm përsëri në maj të korabit, pasi siç duket ka zgjedhur më mirë të mbetet fillikat se sa të ndaj pushtetin me një autokrat si Rama. Siç shihen premisa e akuzave të lindjes Meta ik, presidenti ka ngjartë i përgjigjet po si Rama do të iki kur të dua vetë. Dhe nëse e ka me gjithë mend apo blof, shpejt do të shihet, pasi Meta ka treguar se i di mirë punët e veta. Madje dhe që nga maja e korabit.